Ja ku jemi rikthyer pra në pjesën e tretë të këtij emisioni dhe të fundit për këtë të hënë, ka mbritur Meri me parashikimin e saj të yjeve. Fundjavën e kisha, unë e kisha shumë mirë Meri. Nuk është se bëra ndonjë hajër në dashurisë. Siç e kemi thënë, po ama të gjithë të tjerat i shijova, miq, udhtimin, ushqimin, diellin që në këtë në vrasdën e hënës në humbje ishte fundjavë fiks për pushim dhe në fakt ishte edhe në një qiell në Vlorë që çata të them, gjyra, Vlorë në Korçë, po ti ku isha? Tiranë. Tiranë. Sa trathë Tiranë? Ngjyra, po qielli, e qielli. E mora me blu, tash në Lorë, dhe ka qenë një perl, ka qenë një gjumë. Ishte edhe në Korçë, ishte shumë vëmendje Tiranës. Jam super nasëm. Tiranë. Ishte një qetësi. Në Vlorë kishte më kishim vajtur shumë njerëz. Në Korçë kishim vajtur në Vlorë. Po këtu në Tiranë kishte? Në Tiranë gjithmonë ka njerëz, më shumë se në Vlorë dhe në Korçë. Bashkë. Po i bie thjesht kedera e shtëpisë, nuk është fundi javë, kështu që. Gjithsesi edhe sot ne nisëm javën me atë ritmin e fundit të javës, edhe pse një pjesë e mirë ka pasur zhvillime të shpejta, por zhvillime si për të përmbyllur detyrimet, sepse në darkë të sot në orën 10:01 pikë futemi zyrtarisht në pranverë. Dielli kalon te dashi. Kur futem? 21 solsi. 22:15 minuta 00 dielli. 22:15 minuta hyri pranvera. Fika natën domethënë. Kemi ekuinoks, po natës ka gjë. Kemi barazimin e ditës dhe natës, kemi për 3 ditë kemi dhe Ramazanin ose vitin ose ciklin e ri diellor. Datën 23 duket se nis po Ramazani. Agjërim, agjërim. Periudha e agjërimit. Kemi, domethënë, kemi Synovruzin dhe në fakt të Mërkurën, të Mërkurën, në fakt po ta llogarisja se bëra një kështu për llogaritet për afërt. Novruz do të thotë ditë e re ose vit i ri që si vjet bie pak më vonë se sa nisja e ditës sepse në atë zonë ekuinoksi pranveror dhe nisja e ciklit të ri diellor ishte diku nga ora 12 e pak ditën e nesërme. Në zonën tonë dhe në hapsirën tonë fillon sonte në darkit, megjithatë, zyrtarisht në pranverë, zyrtarisht nga ana astrologjike në 2023-in, zyrtarisht kemi një hënë të re nesër tek dashi, nesër pasdite në fakt te dashi dhe fillojmë avash-avash të bëjmë projektimin e 2023-it, po konkretisht në fakt sepse qëllon që në datën 23 kemi dhe kalimin e Plutonit të tekujorët, që do të shënoj në fakt një periudhë goxhat e gjatë rreth 14 vitësh, por që do të marrim një shije shumë të mirë se çdo më thon e ardhmja në kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës të ardhmë, kështu që jemi në fazë ndryshimesh, transformimesh, kemi një bashkim shumë të bukur drejt fundit të javës të Venusit me Uranin dhe hëna aty, gjë që ndryshimet dhe transformimet pothuajse të gjithë do të fillojnë të preken apo do të jenë praktike apo të formatuara. Kështu që kjo hënë e re të dashin, nxit në përgjithësi, çfarë do lloj nisje. Dhe realisht, për të gjithë njerëzit që duan të bëjnë ndryshime thelpsore në jetën e tyre, nuk ka moment më të mirë se sa ti vendosi në agjendë në këtë periudhë. Qofshin ndryshime pune, qofshin ndryshime në jetën personale, qofshin ndryshime në familje, qofshin ndryshime të të gjitha llojet dhe format. Është mirë që në datën 23 çfarë nuk na ka ardhur, apo kemi luftuar shumë për ta pasur dhe nuk e kemi, është mirë të ndryshojmë faqe, të ndryshojmë të kalojmë në fazë tjetër, pra ta lëmë të mbyllur kush çfarë nuk është me ne dhe çfarë nuk e kemi arritur, do të thotë që nuk është për ne, s'ka qenë kur për ne. Do të duhet që të kemi parasysh gjithmonë gjërat që na përkasin, njerëzit që janë me ne, njerëzit me të cilin do të vazhdojmë udhtimin e jetës, janë ata që kemi në krah ose që kemi ngjitur vetes. Kë nuk kemi aty, është e ka kryer rolin e vet, e ka mbaruar rolin e vet. Për lëvizje, për riorganizim të bashkëpunëtorëve apo rinegocim të bashkëpunëtorëve. Nuk ka periudhë më të mirë se sa kjo. Por iniciativa të reja personale, nuk ka periudhë më të mirë se sa kjo. Por që gjithsesi pas edhe një lloj pengese në pjesën më të madhe do të jetë zgjerimi social, por njëkohësisht edhe diskutimet në ide të reja. Ide të reja në mënyrën se si mund të bashkëveprojmë për të zhvilluar pjesën e ekonomisë, sepse ky Venus dhe ky Uran sjell për dikën ndoshta nga fati, për dikën nga punat, për dikën nga mënyra se si rrjedhin, do të sjellë ndryshim edhe në pjesën e ekonomisë, e cila është edhe një nga objektivat apo prioritetet e periudhës, zhvillimi dhe përmirësimi i ekonomisë. Nuk ka nevojë besoj që ta përcaktoj dhe ta theksoj përsëri që projektimi i të nesërmes do të duhet të bëhet mbështetur tek ajo çfarë unë zotroj, tek ajo çfarë unë kam, tek ajo çfarë unë mundem, tek çfarë talentesh kam.
Pra do të duhet si kombë të fillojmë të projektojmë ndryshe gjërat, jo më se kush është në krye, jo më se çfarë ngjyrose politike janë, apo çfarë lloj ndryshimi politik që mund të vijë, sepse do t'i lënë në balt, kështu që të fillojnë të ndryshojnë konceptin, të fillojnë të mbështeten në këmbët e tyre, të fillojnë të bëjnë projekte individuale apo me njerëz me të cilën i bashkojnë talentet dhe jo me projektimin politik, me qëllim që në nesër pas nesër kur të kërkohet llogari jo në bazë të pritshmërive individuale, por në bazë të mirës së shoqërisë. Pra, do të duhet të rizgjohemi realisht nga pjesa e mënyra se si mendojmë dhe se si funksionojmë, sepse politika në fund të fundit nuk bën asgjë tjetër përveç se të mban peng ëndrën. Mos t'ia lejojnë asnjëherë më këtë gjë. Shpranitetja naj, ndërkohë që Meri po të frymëzon. Po. Dhe them shumë seriozisht këtë pjesë, sepse ky pluton tekujor do të bëjë ndryshime shumë të mëdha në të gjithë, po në të gjithë botën, në sistem, në thelb. Kështu që të fillojmë avash-avash nga ky moment, edhe pse në fundin e javës do përpiqem në fakt që të bëj një parashikim në lidhje me Plutonin. Konkretisht për shenjën e dashjes së ndoshta ozgjata, po duke qenë që është një periudhë shumë e rëndësishme me ndryshime shumë të mëdha dhe unë me zor e prisja që të vinte ky fillim, kjo honore, sepse është nga hënët më të thjeshta, më pranverore dhe çfarë dolloj nisje i ka pengesat shumë të vogla, pra pa, i jepet pra mundësia gjithsecilit, mjafton të marrë iniciativën, të eci mbar ose të marrë fat më të mirën e mundshme, por mjafton të marrë iniciativën. Nga qielli nuk zbret kur asnjë gjë për ne apo për mirë. Bukur. Filloj me shenjën e dashit, të cilët hënën e re kanë tek vetja, nesër pas dite, në fakt është kjo hënë e re. Gjë që do të bëj, për çështje që përkasin e para, një nga gjërat kryesore që do dëgjohet e realizuar prej të lindrëve në shenjën e dashit, është objektivi i një shtëpie. Do më thënë, kush ka në plan për të blerë një shtëpi, për të siguruar një shtëpi, për të pasur një shtëpi, nuk ka moment më të mirë se sa ky. Nga nesër në drekë dhe deri në datën 17 të majit të 2023. Kush ka në plan për të nisur një iniciativë apo për të marrë një pozicion pune me shkallë hierarkie më të lartë? Nuk ka moment më të mirë se sa ky për të marrë përgjegjësi të çfarëdo lloj forme praktike përgjegjësisht, ndërsa për sa i përket asaj që është natyrshme e hënës së re, është në lidhje me biznesin. Do të duhet të lënë pas ose të mbyllin shqetësimet të cilat i kanë të mbartura nga pranvera e 2022-shit nga tani deri në datën 25, se në 25 të muajit të mars fillimet janë kaq të shpejta sa që nuk do kenë më ko për të marrë me çfarë duhet të mbyllur. Demat Venus dhe Uran bashk në hyrje të drejtë për drejtë të fundit të javës dhe që do të vazhdojë dhe kjo pjesë të jetë e ndjeshme të paktën për një 14 ditë nga momenti që flasim, gjë që bën që projektimi i asaj çfarë duan në jetën e tyre thelbësisht. E para ka zhvillimet e ekonomisë ose diskutime në lidhje me zhvillimin e ekonomisë. Kjo onë rete dashin nxit edhe detyrimet e shtetit, por njëkohësisht edhe diskutime që përkasin sistemin bankar. Pra të çfarë do lloj diskutimi në lidhje me bankat, qoftë edhe rinegocim apo për të ndëruar bankën apo për të bërë lëvizje të kësaj natyre, të për të ndryshuar në thelb bazën apo negocimin me sistemin bankar, nuk ka moment më të mirë se sa ky. Gjithashtu është një periudhë që do të shënojë edhe mbylljen e problematikave të paktën për 10 ditën e parë dhe 10 ditën e qendrës që kanë pasur në jetën e tyre personale, që nuk kanë qenë të pakta në fakt, dhe një pjesë e mirë ka pasur përplasje goxha të forta në jetën në çift. Një hënë e re e cila ndihmon pikërisht për të mbyllur çfarë ka shqetësuar demat nga 2018 në pranverë deri tani dhe për t'i hapur rrugën iniciativave të reja që do të jenë të prekshme dhe ndryshime thelbësore që do të jenë shumë për të mirën e tyre në mesin e pranë mesin e majit dhe në vazhdimsi. Kështu që të mbyllin çfarë i shqetëson. Kalojmë te binjakët, të cilët në fakt si javë favorizohet shumë dalja dhe diskutimet me njerëz që përkasin rjetit social të tyre, si për të kthjelluar, për të frymzuar, si për të kapur ide apo diskutime, po duke i ndarë shqetësimet e tyre, duke i ndarë projektimet apo ëndrat e tyre, sepse është e sigurt që nuk e ofjet njëri iden, por njëkohësisht ajo që do të marrin pas është një feedback shumë pozitiv. Pra për të rregulluar rrugët apo degët apo fantazinë apo për të gjetur, për të vënë në punë imagjinatën, si për të bërë kopësitin e fundit për
zhvillimet e tyre praktike. Marsi do të jetë kata deri në datën 25. Kështu që luftrat me veten dhe për atë periudhën e ngarkesave të dhe të vështirësive apo të faktorit kohë, të cilën ka qenë shumë i prekshëm tek tyre, prej tyre që nga data 19 gusht e vitit që kaloi, pra një mars të binjakët për një kohë jashtëzakonisht të gjatë, që ndoshta një pjesë të mirë të tyre i ka lodhur, por nga ana tjetër ka bërë një seleksionim për çfarë realisht do të duhet të punojnë dhe çfarë duhet të lënë pas. Pra, edhe për të lindurit në 5 ditën e fundit të shenjës së binjakëve, ky seleksionim ndodh në 5 ditën e parë të duke nisur të javës, duke nisur nga dita e sotme, dhe iniciativa do të jenë ato që do të nisin, ato çfarë do të rezistojnë kohës përgjatë. Dhe në fakt do të rezistojnë të paktën për një 18 muaj, kështu që është periudh që do të shënoj gjithë 18 mujorshin që duke nisur që vinën, duke nisur nga dita e sotme. Kalojmë te gaforia, të cilët presin Marsin të vitë kata në datën 25, datën 24 në darket është më dita e fundit e Marsit e binjakut, gjë që do të shënojë mbylljen e pikpyetjeve që keni pasur në lidhje me çështjet të profesionit. Një pjesë e mirë të gafores duket sikur do të nisi ose ka ndryshim pune, ose ka iniciativa të reja, ose ka vendosje karriere shumë të rëndësishme. Pra është një 28 ditë e cila do të nxisin ndryshime thelbësore në pjesën e profesionit, karrierës, punës, por dhe të bazës në të cilën do të mbështesin ekonominë e tyre. Ky bashkim i Merkuri i Uranit dhe të i Venusit, por që mbas një javë pak do të vëjë dhe Merkuri, do të bëjë që të ndryshojë edhe atmosfera në pjesën emocionale, sepse pikpyetjet apo paqartësitë në drejtim të dashurisë do të vazhdojnë të jenë të ndjeshme deri nga data 25. Më pas i kanë marrë përgjigjet që presin. Për ty e kishte? Kalojmë tek Luanët. Kanë paqartësi dhe kanë edhe pikpyetje. A i shkoj jetë me paqartësi këture gaforeve, më i të betohen. Ja, u qave halin fakt se dikur e kanë pasur vështirësin, kanë që vjetë në gusht deri tani. Dhe pas te do t'jem për sëri vetë vetja. Sa hapin gojnë e marin ati që duan, janë si të lindur me këmish, kështu që. Dhe periudhën e testimit të tyre e maruan e mbyllën. Kështu që duke për projekte. I shkruaj. Jam sigur të që ka i dera plot në kokë. Kalëm të Luanët të cilët me këtë hëndërre të këdashin në hyre të drejt për drejt me djelin, por njëkosisht dhe Jupiteri që ndodhet aty dhe Mërkuri që ndodhet aty, bënd të mundo që një pjesë e mire dyre t'i gëzohet një statusi më të lartë profesional. Pra, o do e mërohen, o do marin përgjegjësi, o do kënë ngritje në hierarki, nisur që nga dita e nesme në fakt, dhe për 14 ditë të resht, ndërsa për sa i përket shkallës e vështirësive, në qëndronë edhe pak në dilemat emocionale, do të duhet realisht të ndryshojnë mënyrën se si shohin gjëra, se si gjykojnë, se si analizojnë, pra duhet të ketë ndryshim thelbësor në këndvështrimin ndaj çështjeve që i përkasin emocioneve. Nuk është se do të mungojë faktori papritur, sepse bashkimi i Venusit me Uranin tek demat sjell të papritura dhe disa mund të kenë të papritura të bukura dhe ndoshta dhe jo të planifikuara për nga koha dhe për nga mënyra se si do të vinë. Një mbas shumë kohësh, mund të them që nga dhjetori i 2020-s për Luanët do të fillojë një periudhë që do të kenë atë shkëlqimin që duan, emrin që duan, atë pozicionin që duan, pa u dashur që të durojnë dot më. Pra, fillon në nesër në drejt dhe do të vazhdojë për 28 ditë rresht. Halla, një bravo Luan. Nga dita e parë që nisin po. Me ashenden të anë, më keqë nuk kemi. Në fakt të përforcohet, po do kur të vite peshore do të ta bëj lidhje në kësaj gjëje. Kalojmë te Virgjëresha, të cilët e kanë hënën e re në një pozicion shumë të rëndësishëm. Është në familjen e tyre të tetë, do të thotë marrjen situatës ekonomike në dorë. Ka prurje, ndoshta nga vetja, ose ka riorganizim të xhepit nga lëvizjet e punës së tyre, apo nga partnerët, apo nga njerëzit që rrethojnë në familje, pra ka prurje të reja, ka përmirësim megjithatë. Ndryshimin i detyrimit të imponuar nga Urani dhe Venusi tek demat është i domosdoshëm dhe i favorshëm shumë me këtë hëndërre. Pra kemi një hyrje e cila është në tre shenja shumë të rëndësishme, është familja 6, 7 dhe 8 e hartës së tyre, gjë që do të bëjë që gradualisht nisur nga drita e nesërme të fillojnë ndryshime dhe të përbëjnë projektime të mira, e para në drejtim të punës dhe e dyta të zhvillimeve të ekonomisë. Të përpiqen të jenë analistë të saktë të zhveshur nga emocionet. Pra të lënë më njanë emocionet dhe mos të ngjyrosin analizën me emocionin nëse duan që të gjejnë zgjidhje që të rezistojnë kohës dhe të përshtatshme me çfarëdo ndryshimi që mund na sjellë Plutoni tek ujorët.
Kalojmë te peshoria, të cilët me propozime që kanë të bëjnë o me çështje pune, o me çështje emocionale. Të dyja vinë në formën më serioze të mundshme. Të dyja të nxitura nga Hëna, Mërkuri dhe planeti Fatit aty, gjithë do të bëjnë një bashkim shumë të bukur nisur nga nesër në darkë, edhe pse është eksaktësisht mëngjesi ditës së Mërkurit që shënon fillimin e një periudhe jashtëzakonisht shumë të mirë. Do ta gjejnë veten lehtësisht në qendër të vëmendjes, por e sigurt është që sido që të jetë propozimi, qoftë për punë, qoftë për jetën personale, do të sjelli përmirësim apo lehtësim të xhepit të tyre. Pra duket sikur ka buzëqeshje edhe ekonomia. Kështu që këtu lidhet edhe me pjesën e Luanëve që ke për ascendente, sepse njëri ka propozime, tjetri ka pozicionim më të lartë. Kështu që mund të presësh nga njerëz që kanë në pushtet ekonomik apo profesional apo biznes, mund të presësh propozime shumë të mira nisur nga Mërkura në orët e para të paradites. Ti për shkak të diellit që ke në ditët e para. Kalojmë tek akrepat, të cilët me ndryshimin e formës se si komunikojnë me të tjerët në fakt imponon ky bashkim Venusi dhe Urani, por që thelbësore për kohën është gjetja e para këmbimet ekonomike janë në një fazë më të mirë. Stimulohen nga kjo hënë. Çfarë do lloj lëvizje që janë në shërbim të lëvizjeve ekonomike duket sikur kanë momentin tani për të bërë, për të kryer, po njëkohësisht edhe për të qartësuar se çfarë ndryshime shtelbësore duan në pjesën e biznesit, të punës apo të karrierës së tyre. Ndryshimet e karrierës i presin nga maji dhe në vazhdimsi në fakt dhe kanë periudhë shumë të rëndësishme maji shtator. Kështu që në këtë periudhë nisur nga dita nga mbrëmja e ditës së sotme dhe deri në datën 17, po sidomos ky 28 ditë është shumë i rëndësishëm për të zgjidhur çështjet ekonomike që përkasin ndoshta fillimit të këtij viti, por ndoshta edhe pak më tutje nga 2023-shi, pra ndoshta i përkasin dhe 2022-shit. Duhet të kopësisin çfarë do lloj detyrimi. Ka një raport shumë të mirë në fakt me njerëzit në të cilin intereson personalisht bashkimi i Venusit me Uranin, por që do të flasim në fundin e javës për të bashkim dhe kur shkon do të gjendet edhe Hëna aty. Pra do të kemi Hën, Venus, Uran, bab përballa krepave, gjë që do të bëj edhe pjesë në erosit të dali kryefjal, po njëkohësisht të japi dhe buzëqeshjen që presin. Kalojmë tek shigjetarët. Kush nga shigjetarët është i pakënaqur me punën që bën, me jetën që ka zgjedhur, me mënyrën se si e ka të përditshmen, se çfarë ndryshimi duhet për t'i dhënë gjyrosin që ato presin dhe ndërojnë të përditshmen e tyre, nuk ka moment më të mirë se sa ky që nis në darkën në mbrëmjen e ditës së sotme. Kështu që nisur nga mbrëmja e ditës së sotme, që është dita e parë e javës, të ndryshojnë dhe të diskutojnë për ndryshimet që duan në të përditshmen e tyre. Pra ta bëjnë më të shpejtë, ta bëjnë më të mirë, ta bëjnë më aktive projekte që kanë të bëjnë me muzikën, me këngën, me udhëtimet, me lëvizjet, me diplomacinë, me diskutime që kanë të bëjnë bashkim nga një vend në një vend tjetër, pra projekte që janë distancë, në të afërt apo të larta, dhe gjithashtu është një periudhë shumë e mirë dhe për ata që duan të aplikojnë për çështje akademike. Pra është një periudhë ndoshta më e mirë për shigjetarët për 2023-shin, nga darka e ditës së sotme dhe për 28 ditësh. Si lum ku është ajo Suada se mezi po e priste këtë periudhë më të mirë. Duhet të marrë iniciativën, domethënë gjetar që nuk u mungon iniciativa, por ka një pjesë të mirë që këmbgulin tek ajo e vetja, kështu që varet për nga natyra. Kalojmë te Briciapët, një hënë e re e cila do të nxisë punë të reja apo zhvillime të reja për sa i përket të pjesës së punës. Largohet më në fund Plutoni. Ju mori frymën dhe të gjithë Briciapët që më dëgjojnë e dinë shumë mirë që e kanë që nga pranim që nga prilli 2008-s deri në këto momente dhe kanë kaluar testime jashtëzakonisht shumë të forta dhe shumë thelbësore. Largimi i Plutonit do të bëjë minimalisht që të jetë e përditshme tyre më lehtë, më e mirë dhe më ngjyrosje, ndërsa shtimi i punës thjesht do të bëjë që të rriten e para të ardhurat e dyta baza sociale. Pra do të kemi dy rritje të rëndësishme. Kalojmë tek ujorët. Vin Plutoni tek ujorët. Gjithë do të thotë të qenurit të pushtetshëm në drejtim të ekonomisë është objektivi i tyre apo qëllimi i tyre apo planifikimi i tyre. Çdo gjë që planifikojnë do të duhet të konsolidojnë unin e tyre, pra unin e tyre dhe njerëzve që duan. Se mirë i planifikojmë, por për këtë Pluton do të flasim ditën e premte për të marrë masat që të mos i lejojnë që të marrin anën negative të tij, po të marrin vetëm pozitive. Dhe nisur nga kjo javë është në hyrje shumë të bukur me diellin. Ditën e sotme, kështu që nga dita e sotme kanë pasur diskutime në lidhje me ekonominë. Kalojmë dhe tek peshqit, të cilët në fakt e nisëm javën me hënën tek peshqit, në këtë moment që flasim është aty, do të qëndrojë deri nesër në drekë, kështu që të lënë në rrjedhën që do të ketë
vetë një dita dhe fillimi javës, pra nuk është se do të jetë e rregullojnë dot apo ndryshojnë dot. Ndërsa për sa i përket hënës së re, më në fund një hënë shumë e bukur për shenjën e peshqve, e para për të përmirësuar apo për pasur buzëqesh nga pjesa e ekonomisë dhe e dyta më e rëndësishmja, të fillojnë të bëjnë projektime serioze në jetën personale. Pra, momenti për të ndërtuar një bazë që ti rezistoj kohës në dashuri, në familje, në martesë, por edhe në përgjegjësitë emocionale që nuk është dhe pika e tyre më fort. Faleminderit shumë Meri, jemi në minutat e fundit, se zgjatëm ndoshta pak pjesën e parë, më pozitive se kaq me peshqit, nuk mund ta mbyllim horoskopin dhe ta nisim këtë javë, gjithsesi duket një javë shumë e mirë për gjithë. Po, shumë e bukur. Pranvera ju sot në argët. Të gjitha gjërat fillojnë dhe për te, ja sa që them unë, është periudhë që pothuajse të gjithë duhet të marrë iniciativat e tyre. Faleminderit Santana, Anait, Meri dhe një herë javë të mbarë të gjithëve dhe ne do të takojmë sërish nesër live këtu në RTS1D. Deri atëherë, mirupafshim.